Mirë mbrëma të ndëruar të shikues, mirë se erdhët në misionin këndë vështrim këtu në Radio Televizion në Adrianet. Unë sot jam me Arben Tafajn, nën kryetar i partisë agrarë ambientaliste. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në misionin këndë vështrim. Mirë mbrëma dhe faleminderit për ftesën. Zoti Tafaj, arsyeja që unë ju kam ftuar sot në emisionin këndë vështrim është sepse Partia Agrare Ambientaliste është ndër të parat që ka zyrtarizuar kandidaturat për gjitha rrethet e Shqipërisë, për Tiranën, një ndër to jeni edhe ju. Si e pritet pak a shumë? Së pari dëshiroj t'ju falenderoj edhe një herë për mundësinë që më jepni të shprehem në studion tuaj të nderuar dhe të komunikoj me gjithë shikuesit e këtij televizioni dhe të transmetoj, le të themi, përgjegjësinë e madhe që kam ndjerë kur le të themi u shpalla kandidaturë për qytetin e Tiranës. Ne sot si Partia Agrare Ambientaliste në fakt jo vetëm në Tiranë, por edhe në shumë, pothuajse në gjithë qarqet e Shqipërisë, kemi shpallur kandidaturat tona dhe jemi, le të themi, partia e parë që kemi bërë këtë hap. Po për të përqendruar tek Tirana dhe për të dalë pastaj për skeruar gjithë panoramën elektorale, do thoja, të Partisë Agrare Ambientaliste, do thoja që ne si Partia Agrare kemi një ambicie e cila në fakt buron nga përgatitjet që po bëjmë për të hyrë në këto zgjedhje, nga strukturat që po ngrem në të gjithë qarqet e Shqipërisë dhe domosdo nga platforma jonë elektorale, të cilën le të themi e quajmë të mbështetur mirë dhe një platformë pse jo dhe ambicioze. Për t'i kapur një nga një këto që thash, që në si thuash në gjenezë të kësaj pune, pra që nga pranvera pothuajse po bëhet sot një vit, Partia Agrare Ambientaliste u ristrukturua dhe në krye të kësaj partie u zgjodh zoti Agronduka. Që aty ndryshoi gjithçka për sa i përket programit të kësaj partie, ambicieve të kësaj partie, le të themi dhe mënyrës organizimit strukturor të vetë partisë. Sigurisht hap pas hapi partia u pasurua me burime njerëzore dhe sot do themi që strukturat e themi hapur që strukturat tona janë shtrirë në të gjitha qarqet e Shqipërisë dhe pa hezitim ne themi që në 7-8 qarqe jemi pretendues për të marrë së paku një deputet. Në Tiranë, në mënyrë të veçantë, pretendohet dy kandidatë, pra dy poste në parlamentin shqiptar. Sigurisht jemi unë dhe zoti Adi Haxhiumeri, dy figura do thoja të cilat qyteti i Tiranës na njeh, pra të dyve ne na njeh, jemi djem Tiranë të dy, që në fillimet tona, do më thonë, shkollat i kemi mbaruar para viteve 90, fakultetin ekonomik dhe për koincidencë jemi të dy ekonomist, na lidh puna bazë viteve 90, biznesi, si Adin edhe mua, po njëri në agropërpunim dhe tjetëri në industrinë agropërpunuse, pra të dy jemi, njëri merët me mjelin, unë merët me industrinë agropërpunuse të njëshin salami, që në 90-ën jemi marë, dhe sot e shojmë veten që jemi në një skalion për të ndryshuar shumë gjëra që jeta në imsoj. Zotit Tafaj, do që ndrojmë pikërish këtu të kërënditja, ju jeni dytit, pati mirë kuptim ditje në këtë gjë? Sigurisht që pati mirë kuptim, por më shumë se sa mirë kuptimi ishte çështja e sfidës së përbashkët. Pra një sfidë që ne të dy e marrim pa dashme ditë kush është i pari, kush është i dyti. Për shkak se si Adi, ashtu dhe unë jemi të dy njerëz të garave. Po the për veten tim, unë kam përjetuar disa herë çështjen e garimit, dhe e di mirë që gara nuk fitohet kurri vetëm, por fitohet në grup. Kështu, lista e Tiranës në fakt është 34 vetë dhe pretendimi ynë është për minimumit dy të parët. Kësisoj,
këtu nuk flitet për një ambicie të vogël të ngushtë midis dy kolegëve, dy miqve, dy shokëve, apo pse jo edhe dy antarëve të lartë të Partisë Agrare Ambientaliste, sikur se jam unë dhe Adi, por flitet për një garë për të fituar në grup, një betejë që duhet fitohet nga ne në Tiranë, pse jo me dy veta, në Durrës, pse jo me dy kandidatë, dhe në qytete të tjera, të cilët janë një sfidë e hapur, e shpallur e Partisë Agrare Ambientaliste, që me 18 qershor të hyjë si një trup e vetëm elektorale për të garuar dhe për të fituar. Ndaj unë besoj që gjithkush në nivellet tona që do shifte shumë larg se sa interesi i ngushtë apo se sa hunda e vet, do ta kishte pranuar sfidën kështu siç është, me gjithë le të themi dhe rrisjet e saj. Vetë fa, ju jeni e vetmja parti, thashë edhe në fillim të emisionit, që keni zyrtarizuar kandidaturat. Është një lloj strategjie kjo, domethënë, e partisë apo strategjia jo, ne në fakt kemi filluar që në 22 tetor kur bëm konventën tonë, ne treguam që ishim një parti e mirë organizuar dhe një parti sfidante. Por nga ana tjetër kuptuam që sfidat nuk janë të lehta. Jo kuptoni që situata politike po agravohet çdo ditë ku forcat kryesore e majtë e djathtë, dy partitë kryesore kanë një konflikt të hapur midis tyre. Për Partinë Agrare Ambientaliste nuk do kishte më hapësirë në rast se ne do të fillonim 2 muaj, 3 muaj për para zgjedhjeve. Ndaj ne e kuptuam këtë dhe rendëm për t'i paraprirë kohës. Por ajo që në fakt duhet theksuar në këtë bisedë është fakti se partia jon ka synuar fort të përzgjedh në krye të listave, pra njerëzit që do të drejtojnë fushatën në çdo qark, njerëz me integritet të shkëlqyer, moral shoqëror, me integritet profesional, të cilët nuk kanë për të pasur kontest qytetar. Ju e shikoni që sot politika është kapur në ngërç, ka plot deputet që po lejnë mandatin, disa po i hoqen me forcë, pra me forcën e ligjit, kuptohemi drejt, disa tjerë po e dorëzojnë mandatin sepse e shohin veten që futen në qertullin e drejtësisë. Ne nuk e kemi këtë problem dhe nuk ka se si ta kemi këtë problem, por më shumë se kaq, ne duhet kemi mbështetje shoqërore. Pra një kandidat nuk është thjesht për të kaluar pragun ligjor, por duhet të kaloj pragun moral të shoqërisë. Pra duhet të ngrihet mbi moralin mesatar që njerëzit, votuesit ta shikojnë si një model të shoqërisë. Në qoftë se nuk qëllojmë këtu, atëherë do të ishte e kohë, do të ishim edhe ne një lloj si tjerët, pra do vepronim, do përsëritim të njëjtin ritual që kanë përsëritur për 20 e sa vjet forcat e tjera politike. Thuajta fa ndalemi në Durrës, është pikërisht kryetari që ka hedhur kandidaturën e tij, zoti Duka. Kush janë pritshmërisë e Partisë Agrare Ambientaliste këtu? Përpos zoti Duka që është i parë listës, kemi edhe zotin Bujar Huqi që do ta ndjeki pas, pra do të jetë i dyti në listën e Durrësit. Edhe këtu presim të marrim dy deputet, sigurisht Durrësi, shiko, unë po heq një paralele në base nuk është ashtu, po zoti Duka e ka provuar veten e vet në Durrës dhe ka një mbështetje absolutisht popullore dhe për pak ai mund ta kapërcente edhe në zgjedhjet e kaluara pragun për dy deputet. Sigurisht sot nuk janë kushtet e njëjta, pra nuk askush nuk mund të lahet dy herë në të njëjtin ujë lumi. Por i dyti i listës, pra zoti Huqi, është përsëri një kandidat që ka fituar 3 zgjedhje në Manz, pra në një komunë po të rrethit të Durrësit. Sikurse mund themi edhe në Tiranë, unë me 3 herë kam kandiduar 3 herë në qendrën historike, do thotë, e Tiranës, në njësinë bashkiake që quhet edhe zemra e kryeqytetit, në njësinë numër 8, dhe kam fituar 3 herë me rezultat madje më të thelli në të gjithë kandidaturat, krahasuar me 11 kandidatura të tjera. Pra, desha t'i heq këto paralele se krahas integritetit moral në këto dy rrethe janë edhe njerëz të sprovuar, pra edhe kandidatura, sikurse zoti Duka, zoti Huqi dhe unë në Tiranë, të sprovuara në gara elektorale. Dhe kësaj mendoj që
vetë ndërtimi i fushatës, vetë le të themi organizimi, sepse çdo fushatë ka dhe ato pikat e veta të delikate që duhet i prekësh me dorë, unë besoj që janë një avantazh për Partinë Agrare dhe ne na bën që të mos e kemi një angazhim ose një pritshmëri, le të themi, të pa mbështetur, por përkundërzi të jetë mbështetur me dy këmbët në tokë dhe të jetë një ambicie, një sfidë plotësisht e merituar dhe e fituar nga ne. Përderisa kandidaturat tashmë janë zyrtarizuar, motorët e fushatës themi se janë plotësisht të ndezur, apo jo, zotë Jetafaja? Siç e thash, pavarësisht zyrtarizimit, strukturimi pra i partisë kishte filluar dhe filloi që pas konventës sonë, sepse nga jo konvent doli edhe asambleja e partisë agrare ambientaliste, ku ju e dini që në asamble janë të zgjedhurit e të zgjedhurve, pra njerëz të cilët kanë impakt në qytetet apo në qarqet ku jetojnë, dhe qysh aty, pra masi doli dhe asambleja si nivel, do themi, organizativ brenda partisë, aty filloi puna. Pra, që nga i moment ne themi kemi nisur punën, ndërsa motorët elektoral pa dyshim janë ndezur dhe janë hapur zyra në të gjithë qarqet, janë hapur zyra në të gjithë njësitë administrative të Tiranës, janë përcaktuar, le të themi, infrastruktura, duke filluar me sekretar, me database, me gjitha, pra po punohet me shumë seriozitet dhe me shumë strukturim. Sa fa, ne u ndalëm faktikisht në Tiranë dhe në Durrës, po në qytetet e tjera, a janë premtuese figurat e përzgjedhura për kandiduar? Pa tjetër që janë premtuese, mund them figura që i takojnë botës akademike, apo figurat e biznesit, për shembul në Shkodër, një qytetar shkodran mjaft i njohur, Zydi Rëshketa, i cili edhe u prezentua, figurë qytetare, figurë e mbështetur, do thoja, në Shkodër, ku nuk e qarti kapësh, pra nuk e ku ta cënosh. Në Elbasan kemi nga bota akademike, një profesor, një ish sportist, volibolist i vjetër, njëri që është morë edhe me drejtimin dhe menaxhimin e sportit, sot jep mësim në universitet, zoti Mond Biçoku. Në Korçë kemi zotin Arjan Jauplari, njëri që ka, edhe ai i zgjedhur vendor dikur në një nga komunat në Moglic, por edhe drejtues i shoqatës farmacistëve, njëri i mirë njohur pra në qarqet, në këto qarqe, e kështu me rallë edhe në vende të tjera. Ajo që mbase bën një diferencë dhe do ta thoja këtu, që në Lezhë, në dy qarqe, në Lezhë dhe në Dibër, do ta kryesojnë listën e kandidatëve agrar ambientalist, do ta kryesojnë dy zonja. Sigurisht, jeni kujdesur edhe për raportin e tyre, domethënë sipas padyshim, po, jo, raporti brenda për brenda listës rregullohet edhe duke mos qenë një zonjë e para, domethënë, por kur një zonjë i para prin listës, kur e hap fushatën, kur është, le të themi, modeli i partisë agrare në atë vend, pa dyshim që ka peshën e vetë, pra ka i jep një tjetër loj, jo thjesht delikatesë pse janë zonja, por pse jo edhe një loj qytetarie, edhe një loj niveli civilizimi. Duhet të faj, zakonisht kur zyrtarizohen kandidaturat, ka edhe pak mesi. Ka ndodhur të kjo gjë me Partinë Agrare Ambientaliste? Jo, deri më sot jo, nuk ka pasur, sepse... Çdo gjë me mirë kuptim plot? Sepse ka funksionuar mirë kuptimi, ka... Shiko, sherret në një familje, në një shtëpi, burojnë, jo se janë fëmijë të këtij, por se zoti i shtëpisë nuk di ti kalandrisi, ti menaxhoj gjithë antarët e familjes. Edhe në Partinë Agrare Ambientaliste, ardhja e zotit Duka është me të vërtet një eveniment, jo për shkak se ai është sot, le të themi, parlamentar apo ka një eksperiencë politike, por sepse është një njeri që di t'i japi gjithë secilit vendin e vet, që nuk di të lëndoj njeri. Pra, ne kur shkojmë aty ne ndiejmë veten sikur jemi gjithë shok, s'ka rëndësi se kush ulet në fillim, kush ulet në mes, gjithë themi mendimin ton dhe në fund fare kryetari i partisë merr, si thosh, e drafton mendimin e përgjithshëm dhe dalim gjithë në një vendim dhe bim dakord. Dhe kur dalim këndej, dalim gjithë të qetë. Jo me atë
le themi atë mlefin, atë inatin që unë e thash këtë, po kryetari i partisë ja ndigjoi llafin atij, por ai nuk u tregui drejt me mua se mua më shkelën të drejtat. Pra këto lloj gjërash ne në parti i kemi të larguar. Dhe kjo fal drejtimit të Zotit Duka. Këto kandidatura kanë gjetur mbështetjen e bazës? Absolutisht kanë gjetur mbështetjen e bazës sepse jemi kujdes shumë për këto. Për hir të vërtetës, janë figura që janë ofruar, por janë dhe figura që janë qëmtuar, sepse partitë serioze i qëmtojnë figurat. Jo gjithmonë rastësia të sjellë që tek forca jote politike të vinë njerëz, të cilët le të themi e nderojnë partinë apo si thuash e nderojnë garën elektorale në qoftë ato vehen të parë, të dytën apo marrin përsipër përgjegjësi. Shpeshherë duhet leadershipit të zgjedh, të seleksionoj, të pikas, edhe të afroj elemente me cilësitë të tilla. Dhe kjo ka ndodhur këne, domethënë krahas dhe figurave të ofruara, shumë nga këto janë edhe figura të përzgjedhur. Dhe kur përzgjidhet një figurë, ju e dini që në themel është sa mbështetje popullore ka ai. Më pas pjesa tjetër është suport politik që ia jep autoriteti i partisë dhe pse jo forca e strukturave në garën e vet elektorale. Do të thaj, si vlerësoni protestën e opozitës dhe kush janë si e pristin dhe në vazhdim? Unë gjykoj se protesta e opozitës në fakt është një fenomen që nuk lindi për shkak të opozitarizmit, po për shkak të zullumit të tej trashur të kësaj qeverie dhe të kësaj qeverisë që je. Kjo protest tregoj se ishte jo protest e partisë demokratike në vetvete, por ishte më tepër një protest popullore. Unë nuk po e them këtu për ta konsumuar në këtë emision, por kështu kam parë se në atë miting që te kaloi për nga numri, të gjithë mitingjet e tjerë që janë bërë në sheshin në bulevardin Zog i Parë, edhe në sheshin Skënderbej, dhe dëshmorët e kombit, se bulevardi është i madhë, në këtë miting, përveç te kalimit në numër, të gjithë mitingjeve që janë bërë, kishte një përqindje jashtëzakonisht të madhe të qytetarëve të cilit kishin ardhur jashtë formacioneve politike. Pra, jo militant, jo aktivist, jo njerëz që vinin për shkak se ishte opozita në shesh, por sepse ndjenin për të ardhur. Dhe duke me qenë se jam qytetar i Tiranës, shumë fytyra unë i njof dhe i di fare mirë që nuk vinë në mbledhjet e partisë, por ishin shesh. Dhe kjo përbën një ndryshim të madh sasior dhe cilësor për sa i përket mbështetjes së kauzës së Partisë Demokratike dhe të opozitës në të gjithë margjin e saj. Nga ana tjetër, po të hym kauzave, unë thash që këto lindën për shkak të tarshjes së zullumit. Zotni, sot Shqipëria, nuk pa e themun, e kanë stërë thënë, ku di unë krahasohet me këto vendet e me Kolumbinë apo me këto prodhuesit e më të mëdhej të hashashit. Por nga fryma e popullsisë, se tash këto kilogramët nuk kanë shumë rëndësi për ne. Kush ka qenë Shqipëria? Shqipëria me të vërtetë është artikuluar shpesh Lazarati, por ne nuk kemi ditë që malësitë e Tiranës apo malësitë të Krujës apo ku diun deri fushat afër Fushkuqes të mbjellen me hashash, nuk i kemi një gjuhë kurrë. Kjo opozitë, kjo që është pozitë sot dhe ishte dje opozitë, nuk ja ka majt hatrin pozitës së atëhershme. S'mund të themi ne që e kanë parë dhe nuk kanë folur. Pra këto socialistët e sotëm e kanë parë që mbillej, por nuk folën. Jo, sepse ashtu si fliqin për Lazaratin, do fliqin për Fushkuqen, për ku dëgjojnë për Shëngjergjin, apo për katun e tjera, për zona të tjera të thella malore. Por do thotë që kishte një vatër, jemi gjithë të koshjent që kishte një vatër, a ishte kontroluar, as ishte kontroluar, këte leta gjenë vetë ata që i hynë ti debati, por në fundit, Shqipëria ishte të shliruar, pa pjesa tjetër, nga ky mbulim hashashi që kemi sot. Nga ana tjetër, ka një korrupsion të jashtëzakonshëm në drejtimin e ekonomisë. Ekonomia sot është mbledhur në 4-5 dur. Ju e kuptoni që tenderat më të mëdha dihet paraprakisht se ku do shkojnë.
s'ka nevojë botit të grumbullohet fondi para ti vetë dispozicion fondi i lekëve dhe nuk ka nevojë të hyjnë prokurim se e dim që do hyjnë 5 6 7 mund të hyjnë edhe 100 po për ta marrë do ta mori ose x-i ose y-i sepse që në fillim dihet se kush i merr dhe këto janë tendrat në mjeksi këto janë tendrat e rrugës këto janë tendrat e gjithë ku ka lek publik ku ka lek shteti ne që sa vehen dispozicion e dim se kush do t'i marri dhe në 5-6 duar, por çfarë mund t'i ndodhë një ekonomie kur gjithë leku pra i ekonomisë shkon në 5-6 veta. Përveç se ngërçit ekonomik financiar asgjë tjetër, absolutisht asgjë tjetër. Si mund të ndodhë që në një shtet të vjedhën 3 4 herë 5 herë por në të njëjtën rrugë lekët e bankës. Çdo më thon ajo. Se krenohen që kapën majdutët. Po si kapën majdutët? Po si ka mundësi të vidhen, dhe më thonë, ne duhet themi si ditën për dilë me polici, me gjitha, po ishte ky reagim, që herën e treta, herën e katërt, u kapën hajdutët, se herën e parë, herën e dytë, pa to kishin qenë, nuk u gjinëshin, ta shi u gjindën, dhe gjinën hajdutët, dhe shpëton vetëm i tengjerën me presion me euro. Pra, vidhen 3.200.000, dhe shpëton, kapen, rikthehen, rikuperohen ekonomisë, vetëm i tengjerën me presion me euro. Rikthehemi sërish tek protesta, zotë Tafaj, si e parashikone, duket një zbehje, do të thonë këto kohë të fundit, një... Jo, unë, shiko, për t'jenë realist, protesta po gjen mbështetje morale tek qytetarët, sepse do të kuptojmë këte. Një protest, sa do vetat këtë aty, 500, 700, 2000 veta, gjithësësi 2000 veta mbeten. Por, mbështetja morale kalon në formë infiltrimi në konsciencën e çdo qytetari. Dhe dita ditës njerëzit po piqen, po ndërgjegjësohen, po kuptojnë që ata burra që qëndrojnë atje, dhe që takohen dy herë në ditë dhe që japin mesazhe, do thotë se e kanë darë mendjen për ndërgjegjësu dhe qytetarin e lëkundur që Shqipëria nuk mund tjetë kjo që është. Dhe që të ndryshoj situatën Shqipëri, pa tjetër duhet ndryshuar vetëm në përmjet zgjedhjeve. Po, a ka shanse që të bën zgjedhjet lira dhe të ndershme në këtë Shqipëri, kur u dhanë tre prova, u dha Korça, u dha Dibra, u dha Kolonja. Në Dibër dhe në Kolonjë, i kam ndjek nga afër. Sigurisht në Dibër, si të thush në plan të dytë, sepse ishte partia demokratike, kurse në Kolonjë kemi qenë në... Në parë besojnë. Dhe, qëfar ndodhi? Ndodhi, ditën për diell, me tabaka në dorë, shpërndanin para. Cilat para? Parat e fëmijëve tyre? Ja, si herë. Parat e drogës, parat e hashashit. Po me këte hashash, me këto tonelata hashash, me këto pare që i qarkullojnë, pa fundësisht, a mund të jetë në zgjedhje? Atëherë letë këthemi pak sa më për para në kohë, sepse shpesh herë ka një lloj amnezie kolektive që na bën domethënë të si thosh të bëjmë gabime, pse për shkak se kemi harruar ç'kemi thënë. Kur u tham fillim fare vetingu, të gjithë ky popull u habit. Si ka mundësi që po merren amerikanët me vetingun, sepse në fund fundit duhet merren me politikën, sepse ky sistem gjyqësor është shpjell e kësaj politike. Në qoftë se zgodasim politikën, pse po merremi me gjyqtarët? Apo jo, a ka qenë kështu opinioni fillestar? Më pas u fokusuan vetëm tek gjyqtarët, sepse po të rregullohen gjyqtarët, rregullohet politika. Kjo është një nonsens shumë i madh, sepse për sa kohë që ti i fiton zgjedhjet me pa drejtë, pra me mjetet pa drejta, ti nuk mund të jesh institucioni që lejon drejtsinë e lirë apo drejtsinë e pavarë. Se kur ti kap politikën, pra kur ti kap pushtetin, pse duhet ta lejosh drejtsinë? Aq më tepër kur kjo lloj drejtësie po bëhet në raport me politikën, se të paktën kështu thotë, të rregullojmë drejtsinë që drejtësia të dënoj politikanët. Se askush nuk thotë, të rregullojmë drejtsinë që kjo drejtësi të gjykoj gjithë konfliktet që ka ky popull. Dhe për ne populli është shumë i ftofët kjo manevër që po bëhet. Se a mund thotë dikush që reformën drejtësi apo skartimi atyre segmenteve të qija të këtyre gjykatësve po bëhet që të rikthehet prona pronarit ligjshëm? Askush nuk e nuk bile kjo nuk thohet fare.
Dakord? A thot njëri që do të shkurtohet koha e gjykimit për konflikte civile? Absolutisht askush. Pra të gjitha këto nuk janë në agendën e atyre që tonë do të ndryshojmë, do vendosim, pra të bëjmë me reformën drejtësi. Kjo reformë po bëhet për të korriguar politikën. Kur vetë politika ka morë garush dhe në modë dhe thotë, boni qërë duni ju se unë do të amorë prap pushtetin me lekët që do të hedhë. E këtu, unë them që kauza e opozitës dhe e gjitha tyre njerëzve që dalin në shesh dhe që e përkrajnë këte, është absolutisht e drejtë dhe mbështetur. Zafaj, pak më parë ju bët një parashikim, më thëmë prisnit dy deputet në Tiranë, dy në Durrës, në total, sa pret Partia Agrare Ambientaliste? Po ne mendojmë që numri i deputetëve do të jetë 5 deri në 7 deputet në gjithë Shqipërinë. Pra ne synojmë që jo të jemi parti e përfaqësuar në parlament, se ne sot jemi një parti parlamentare me zotin Duka me kryetarin tonë. Ne pretendojmë të jemi grup parlamentar dhe pse jo, të jemi pjesë e ekzekutivit. Sepse vetëm duke qenë pjesë e ekzekutivit, ne jemi në gjendje të realizojmë kauzat tona. Ato çështjet tona që kanë të lidhe me bujqësinë, me mjedisin, me agropërpunimin, me turizmin agrar, e me një sërë çështje të tjera, sigurinë ushqimore, të cilat janë çështjet që jo sot, jo 10 vjet ose 7 vjet përpara, por gjatë gjithë këtyre qeverisjeve, që nga 90-ta, nuk e ka pas njeri në agendë primarë, pra në prioritetet e agendës vetë. Sa po fitohet, para se më fitu zgjedhjet, fillohet ke aja dhe mbarohet ke zhëja. Premtohet dielli, premtohet dhe hëna. Kur mbarojnë zgjedhjet, fokusohen ke drejtori i doganave, ke rritja e aksizës, ke po themi prokurimet e një apo dy apo tërë koncesionet, apo jo, dhe përsa i përket këtyre elementeve tjerë, që janë buka e përditshme, që janë me të vërtetë shqetësimi përditshëm i popullit, asë njëri nuk merët. Faktet e kanë tërgu, këtë nuk ose po e themun, po sot zbulon njarje, ndodhi, sende që janë bo ditën për djel, bën ashtë i qare, nuk i kap asë kush, nuk i zbulon asë kush, vetëm në i kali nërdhët në një që, pa bin rje, dhe më thonë, a i denoncohet. Të tjerët, ecim vazhdo në rrugën. Në fakt nuk është kështu. Partia jonë është një parti me çështje, po e fokusuar krejtësisht të këto. Dhe nesër, ne si pjesë e parlamentit Shqipërisë, edhe si grupë parlamentar, po pse jo pjesë e ekzekutivit të arshëm, ne e fillojmë dhe e mbarojmë të këto çështje, të këto zgjidhje, duke quar deri në fundë, le themi atë premtime elektoral që do t'i japim qytetarëve tonë. Zë faju, në falenderoj që t'kisha sot emisionin nga Vështrim. Falenderit juve për ftesën. Të nderuar të shikues, ishim me Arben Tafajin, në kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste. Unë ju lë sërish takim në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.